إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Desha ta konkretizojmë më shumë çështjen duke folur për një temë e cila na intereson ne muslimanëve çdo vit, që ta kemi parasysh se kush është suneti i profetit sallallahu alajhi wasallam në këtë temë. Njohja e sunetit profetit sallallahu alajhi wasallam në këtë temë është shumë e rëndësishme, sepse largimi nga suneti çon njeriu në ndalesat të cilat do t'i tregojmë gjatë bisedës tonë. Edhe kjo temë është çështja e agjërimit muajit Ramazanit. Ju të gjithë e dini që agjërimi i muajit Ramazanit është një prej shtyllave të Islamit. Dhe Allahu i Madhëruar e ka bërë atë detyrë për muslimanët, madje për të gjithë. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam na ka treguar mënyrën se si ta agjërojmë atë. Na ka treguar gjithashtu fillimin e kohës kur fillon Ramazani dhe fundi kur mbaron. Madje Allah ka treguar në Kur'an dhe thot: "Yes'alunaka 'anil ahilla, qul hiya mawaqitu lin-nasi wal-hajj." Të pyesin ty për el-ahilla. Ahilla është shumë si fjalës hilal. Dhe hilal quhet hëna e porsa lindur, e porsa dal, që shikohet me syrin e lirë. Kjo quhet hilal. Dhe ajo duket në perëndimin e diellit. Sapo perëndon dielli, duket që hëna del për rreth 10 minuta, dhe kjo është nata e parë. Asaj quhet el hilal, kur është një natë, është një ditëshe, ndaqysh. Edhe thot Allahu më dhur të pyesim ty për këto hënat. Domthon, përsa na duhen të hënat? Edhe i thot Allahu më dhur, "Qul hiya mawaqitu lin-nas." Thuaj, ato janë domthon hënat janë kohë caktimi për njerëz, domthon i caktojnë njerëzve kohën e tyre që u duhet për adhurimet e tyre, wal hajj, dhe për haxhi gjithashtu. Kështu që Allahu i Madhëruar e ka bërë hënën në vetvete, atë hënë të cilën ne e shohim me syt ton, e ka bërë shkak që ne të njohim kohët e adhurimit ton kur fillojnë dhe kur mbarojnë. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar të gjë gjithashtu në hadithe të sakta në lidhje me agjërimin e Ramazanit, gjithashtu edhe në lidhje me haxhin. Por ajo që ne intereson momentalisht është çështja e agjërimit. Dhe ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam në hadith që transmeton Imam Buhariu, thotë agjëroni kur ta shikoni atë edhe çeleni kur ta shikoni atë. Dhe nëse nuk e shikoni atë, plotsojeni muajin 30 ditë. Që do të thotë që nëse ne jemi në muajin Shaban dhe ditën e 29 të Shabanit në darkë, ne përpiqemi të shikojmë hënën e re. A duket? Nëse nuk duket hëna e re, atëherë ne e konsiderojmë Shabanin me 30 ditë, pastaj mbas ditës 30 automatikisht fillon muaji i Ramazanit. Dhe gjithashtu ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, edhe kur ta mbyllni agjërimin, thotë agjëroni 29 ditë, pastaj shikojeni hënën. Ditën e 29 darkë shikoni hënën. Nëse shikoni hënën e re, atëherë ka mbaruar agjërimi dhe ka filluar muaji Shawwal, dhe me fillimin e tij, domthonë dita e tij e parë është dita e Bayramit, të cilën ne e festuam para pak ditësh. Edhe thotë dhe nëse nuk e shikoni hënën, atëherë plotsojeni muajin 30 ditë. Ky është rregulli që na ka vendosur profeti sallallahu alajhi wasallam në këtë temë, që ne shikojmë hënën dhe me anë të shikimit të hënës ne ta agjërojmë muajin e Ramazanit. Dhe nëse nuk e shikojmë, për arsye sepse ajo nuk del, ose sepse ka re, atëherë ne e plotsojmë muajin 30 ditë. Siç thuhet në transmetim, thotë fe in ghumma aleikum fa akmilu al-idda. Dhe nëse ju thotë ju mbulohet qielli, domthonë me re, atëherë plotsojeni muajin 30 ditë. Plotsojeni muajin 30 ditë. Dhe kjo është një hadith i qartë, i saktë, nuk ka të asnjë lloj paqartësie tek muslimanët. Gjithashtu një hadith tjetër profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Mos agjëroni", që është ndalesë, "mos agjëroni derisa ta shikoni hënën". Domthonë ndalesë që nuk lejohet me filluar agjërimin pa shikuar hënën. S'lejohet. Edhe në të kundërt thotë, pastaj do mos agjëroni derisa ta shikoni hënën dhe mos e çelni derisa ta shikoni atë. Shumë hadith i qartë. Mos e çelni thotë derisa ta shikoni hënën. Jo vetëm kaq, por profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar në një hadith tjetër edhe gjykimin që ka
një metodë tjetër që përdorin njerëzit për çështjen e agjërimit. Dhe ka thënë inna ummatun ummiyya ose nahnu ummatun ummiyya. Ne thotë jemi një ummet analfabet. Nuk shkruajmë dhe as nuk llogarisim. Çdo më thon ummet analfabet, do thotë që jemi xahila, nuk është qëllimi. Fakti që një person është analfabet, që nuk di të shkruaj, nuk do thotë që është xahil. Ti ke shumë dietar të umetit islam të cilët nuk shohin, domethënë nuk dinë as shkruajnë as lexojnë. Megjithatë ata janë dietar të mëdhenj. Apo nuk është kështu? Ka dietar, domethënë dia nuk ka lidhje me shkrimin. Dërguari Allah nuk dinë të shkruante as lexonte, ama ai është njeriu më i ditur i gjithë umetit islam. E para, e dyta, profeti sallallahu alajhi wasallam thotë ne jemi një umet analfabet, nuk shkruajmë dhe as nuk llogarisim. Tu qëllimi nuk është që thjesht nuk shkruajmë as nuk llogarisim, por qëllimi është për treguar që ky umet nuk ka nevojë përdor shkrim dhe as llogaritjet për të gjetur të vërtetën që i duhet atij. Domethënë ne si musliman për të gjetur muajin e Ramazanit, nuk kemi nevojë të përdorim llogaritje. Nuk ne duan llogaritë fare. Sepse Allahu i madhëruar e ka lidhur çështjen e agjërimit me çështje të thjeshta, të cilën shikon sy i lirë. Tash në Ramazan është detyrë për atë që është shkencëtar, është detyrë për atë që është doktor, është detyrë për atë që është bari, është detyrë për atë që është ka katër klasë shkollë, është detyrë për çdo njeri. Dhe për këtë arsye Allahu i madhëruar ka bërë shumë të thjeshtë çështjen e njohjes fillimit dhe të fundit të tij, që mos ketë njëri problematika dhe mos mendoj që unë nuk e agjëroj dot muajin e Ramazanit sepse nuk di të llogaris. Ja. E ka bërë Allahu të thjeshtë që njeriu ta shikojë me syrin e lirë. Jo, po nuk e pash, po nuk e pe agjëron nesër. Kështu e ka bërë Allahu subhanahu wa taala, e ka bërë fenë thjesht që njerëzit kanë mundësi ta zbatojnë atë. Prandaj thotë profeti sallallahu alajhi wasallam, ne jemi një umet analfabet që nuk shkruajmë dhe nuk llogarisim. Thotë muaji është kështu, 1, 2, 3. Sa i bie 30 ditë. Ose kështu, e pastaj bën 1, 2 dhe herën e tretë e ul gishtin, domthonë 29. Domthonë muaji është ose 30 ose 29 ditë. Muaji hënor nuk shkon më pak se 29 dhe nuk shkon më shumë se 30 ditë. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam thotë në këtë hadith që ne jemi një umet që nuk llogarisim. Kanë nxjerr dietarët për këtë hadithi që në fen islame nuk lejohet përdoren llogaritjet. Siç tregon hadith nuk lejohet përdoren llogaritjet për çështjen e agjërimit. Dhe domethënë kjo tregon që përdorja e llogaritjeve për të njohur fillimin dhe fundin e muajit Ramazanit në fe është bidat. Është ndaluar dhe bidat. Është ndaluar sepse ka ndaluar profeti sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith në cilin ka treguar se ne jemi umet që nuk llogarisim. Kështu që kush përpiqet të largojë këtë lloj cilësie këtij umeti, ai në të vërtetë ka futur në atë që se ka lejuar i dërguari Allah sallallahu alajhi wasallam, dhe këtë gjë ka treguar Sheikhul Islam Ibn Taymija dhe dietar të tjerë. Dhe kjo duket qartë nga hadithi. Duket qartë nga hadithi. Gjithashtu kanë treguar dietarët që gjatë gjithë brezave të mirë, ndashën kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam, ndashën kohën e sahabëve, kohën e tabiinëve dhe pas tyre, nuk ka ekzistuar çështja e llogaritjeve. Nuk e kanë njohur besimtarët çështjen e llogaritjeve dhe nuk e përdorin llogaritjet për fillimin dhe mbarimin e agjërimit. Domethënë, muslimanët kur fillon te Ramazani, shikonin hënën. Kur mbaron te Ramazani, shikonin hënën, edhe mand kësaj i njihnin çështjen e kohëve, domethënë fillimit të Ramazanit dhe mbarimit. Kjo ka qenë metodë që përdorin ata në 3 shekujt e mirë. Kjo tregon që përdorja e llogaritjeve, që përdorin domthonjë njerëzit sot, ajo konsiderohet në fen islam bidat, shpikje. Edhe ajo çështje, ose ai lloj veprimi që nuk ka qenë në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam fe, nuk mund të bëhet sot fe. Sepse Allahu i madhëruar kur e zbriti Kur'anin, kur mbaroi zbritja e tij, tha el-yawma akmaltu lakum dinakum. Sot e plotësoj për ju fen. E plotësoi Allahu fen. Kjo do të thotë që llogaritjet nuk ishin pjesë e fesë. Dhe Ramazani nuk gjihet me anë llogaritjeve. Atëherë gjihet vetëm me këtë metodën e thjeshtë, e cila është e mundshme për të gjithë njerëzit dhe nuk ka nevojë për një lloj specialiteti të veçantë siç mendojnë disa njerëz, që duhet të qenë specialist, duhet të pa gjithë vitin e marrë. Jo. Është shumë e thjeshtë. Dil, shikojmë perëndim, e pe, në rregull, nuk e pe, nuk ka hyrë. Përse duhet patjetër domosdoshmë që ti ta shohësh? Ti dil shikoje, po qëse do dali, do shikohet në syrin e lirë. Syrin e lirë që të ka dhuruar Allahu i Madhëruar. Nëse nuk shikohet, nuk ka dalë.
Kjo është çështja e agjërimit fillimit dhe fundit të tij. Edhe këto lloj çështje domethënë kanë ndikur muslimanët, si thënë, tre brezat e mirë, edhe mbas tyre kanë hesur me të lloj gjëje derisa dolën ata që i thoshin vetes astronom. Dhe filluan të bëjnë llogaritje, duke llogaritur lëvizjen e hënës me anë të llogaritjeve, dhe me anë të tyre donin nxirrnin kur lind hëna dhe kur perëndon. Edhe ata thonë që hëna ka lindur, edhe pse ne nuk e shohim me syrin e lirë. Në kohë që Allahu i Madhëruar na ka bërë detyrë që ne ta agjërojmë Ramazanin, të fillojmë agjërimin e tij kur ne e shohim hënën me syrin ton, dhe jo kur ajo lind, edhe pse nuk e shohim atë. Domethënë mua nuk më intereson fare a ka lindur as ka lindur hëna sipas astronomëve. S'më intereson kjo gjë fare. Mua më intereson me syrin e lirë, a duket? Se profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë agjëroni kur ta shikoni, nuk ka thënë agjëroni kur ta llogarisin astronomët. Ka thënë agjëroni kur ta shikoni, nuk ka thënë agjëroni kur ta llogarisin astronomët. Edhe kjo është gjë shumë e qartë. E këtë lloj gjë kam përmendur të gjithë dietarët. Madje Sheikhul Islam Ibn Taymija ka treguar që kanë rënë dakord të gjithë dietarët e ummetit islam që nuk lejohet që muslimanët hecin me llogaritjet astronomike në fillimin dhe fundin e muajit të Ramazanit. Këtë gjë ka treguar Sheikhul Islam Ibn Taymija. Ka rënë dakord gjithë dietarët, thotë Ibn Taymija, e ka thënë Imam Kurtubiu, e ka thënë Ibn Abidin, e ka thënë Ibn Hajar Asqalani dhe ka transmetuar të gjë nga Imam al-Baji, Abu al-Walid al-Baji. Edhe shumë dietarë të tjerë të gjithë tregojnë një ide të përgjithshme që të gjithë ummeti islam ka rënë dakord që nuk lejohet për muslimanët në fillimin dhe fundin e Ramazanit të hecin me llogaritjet astronomike. Kjo çështje konsiderohet bidat në fe. Dhe, domethënë, është gjuna. Është gjuna në dy aspekte. Në aspektin që dërguari Allahu të ka ndaluar që të hecin me llogaritje, dhe në aspektin e dytë që vetë dërguari Allahu s'ka bërë të gjë, as sahabët, as tabiinët, as nikësit e tyre. Edhe ai që e vepron të gjë, edhe përpiqet të gjejë fillimin dhe fundin e Ramazanit me llogaritjeve, ai sikur i thotë të dërguarit Allahut, unë e di më mirë të vërtetën se sa ti. Madje, sikur e thotë Allahu të lloj gjëje, dhe këtë ka treguar disa dietarë bashkëkohor, thonë ata persona të cilët thonë, nuk quhet i saktë shikimi i syrit derisa të vërtetohet me llogaritjet shkencore, ky person pretendon se ky do korrigjojë Allahun subhanahu wa taala. Ky do të pretendon se ky do të korrigjojë Allahun subhanahu wa taala. Kështu që ne do hecim me këto urdhra të qarta që ka dhënë profeti sallallahu alaihi wasallam. Në këto lloj forme ne kënaqim Allahun. Mund dal pyetja, po mirë, muslimanët për shkak mund të gabojnë. Shumë këtu ka re, nuk e shikojnë hënën, kurse 5 kilometra më tutje mund duket hëna. Themi, atëherë Allahu subhanahu wa taala e fal gabimin. Në këtë lloj rasti, sepse ti u përpoqe i bëre gjithë mundësitë tua, edhe atë s'kisha mundësinë ta detyron Allahu i Madhëruar. Edhe këtë lloj rasti themi, nëse muslimanët kanë një të parë, kanë shtetin e tyre musliman, edhe ti vetë nuk e pe, shokët tu nuk e pan, vendet tu nuk e pan, po u pan në një vend tjetër. U pan në një vend tjetër, atë hec me muslimanët, se profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë agjëroni, agjërimi juaj është dita kur ta agjërojnë njerëzit dhe çelja juaj është dita kur ta çelin njerëzit. Kështu ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, që do të thotë që nëse muslimanët e shikojnë hënën në ndonjë vend, e shikohet për shumë pagadec hëna, një vëllështis nuk o pa. Atëherë ne marrim më bazë fjalën e vëllezërve nga pagadeci, sepse ata janë njerëz muslimanë dhe ne i besojmë fjalën e tyre. Nëse pam dot ne tutën e kishte re, nuk ishte mundshme të shikohet, atë hecim fjalën e tyre. Ky është kuptimi që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, agjëroni ose agjërimi juaj është ditën kur ta agjërojnë njerëzit dhe çelja juaj është ditën kur ta çelin njerëzit. Mirpo, fatikisht këtë hadith e kanë përdorur disa njerëz gabimisht, e kanë përdorur si argument për diçka tjetër që është, domethënë, e gabuar në të vërtetë. Dhe kjo është çështja e ndikës kalendarit. Tash ju vëllezër të gjithë besoj se e dini që kalendari i cili ekziston sot këtu në vendin ton e ka caktuar ditën e Bayramit që një vit përpara. Domethënë që në janar kur ka dalë kalendari e ka treguar që Bayrami është në datën, mos gabosh, në 9 shtator, apo ja, në 9 shtator. Një kohë që kjo lloj përcaktimin, këtë lloj forme, kjo quhet të flasësh për Allahun atë që nuk e di. E para, dhe kjo është pretendosh gajbin. Sepse i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam thotë për të çelur shikoni hënën një natë përpara. Domethënë vetë dërguari Allahu nuk e di se kur do dalë hëna, nesër pas nesër. Që është i dërguari Allahu, ti vjen shpallja. Kurse këta njerëz me kalendarin pretendojnë që hëna do dalin filan ditë që një vit përpara. Dhe kjo është më të vërtetë e çuditshme.
Edhe siç e kuptua, domethënë nga argumentet e sakta të Kuranit, që Allahu na ka urdhëruar të ecim atë hënës, edhe profeti sallallahu alajhi wasallam na ka urdhëruar të ecim atë hënës, edhe rënë dakord të gjithë umatit islam, të gjithë ato tregojnë që hecja me anë të llogaritjeve nuk lejohet në fe. Dhe përderisa nuk lejohet në fe, atëherë ne nuk lejohet ta ndjekim këtë lloj llogaritje dhe as të hecim ata njerëz që ndjekin këtë lloj llogaritje. Disa mund thonë, por ne na ka urdhëruar Allahu, na ka urdhëruar me anë të asaj që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, ku thotë agjërimi ju është ditën kur ta gjërin njerëzit dhe çeli ju është ditën kur ta çelin. Kështu që unë nuk do të di, a ecim me llogaritë apo s'ecim me llogaritë ata që janë të parë. Unë do ecim me ta me trumën. I themi ky lloj hadithi nuk është argument për ty në këtë rasti. Sepse profeti sallallahu alajhi wasallam nuk ka pas për qëllim këtu në këtë hadith që të thotë edhe po ja futën kot njerëzit, futet edhe ti kot me ta. Nuk është këtë qëllimi. Ky është ky kuptimi i hadithit vëllezër. Edhe për të shpjeguar kjo gjë që ka nevojë pak për përqendrim, jo shumë, pak përqendrim, se është shumë e thjeshtë për të kuptuar. Thotë agjëroni ose agjërimi ju është ditën kur ta gjërin njerëzit dhe çeli ju është ditën kur ta çelin. Çfarë ka pas për qëllim profeti sallallahu alajhi wasallam këtu? A ka pas për qëllim që nëse njerëzit agjërojnë 28 ditë, që kjo nuk quhet Ramazani plot, ta gjërojmë dhe ne 20 ditë me ta? Apo nëse njerëzit agjërojnë 27 ditë, ta gjërojmë dhe ne vetëm 27 ditë me ta pastaj ta çelim? Ka mundësi kjo? Kjo nuk ka mundësi, sepse profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar që muaji është ose 29 ose 30. Atë nëse njerëzit e shkelin këtë lloj kufiri, nuk themi dot që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam agjëroni kur ta agjërojnë dhe çelin kur ta çelin. Nuk është to qëllimi i profetit sallallahu alajhi wasallam. E para, e dyta, a ka mundësi që i dërguari Allahut në një hadith neve të na ndalojë nga përdorimi i llogaritjeve astronomike në gjetjen e muajit, edhe në hadithin tjetër të na urdhëroi të hecim me ata që llogarisin? Mund të ekzistojë kjo në fe? Kjo në të vërtetë do të thotë që ne ta përplasim argumentet fetare me njëra tjetrën. Sigur i dërguari Allahu na thonë një argument na thotë mos hecim me llogaritje, në argument thotë e keni vajxhib të hecim me llogaritje. Kështu i bie. Me kjo është gabim shumë i madh. Dhe nuk ka mundësi që i dërguari Allahu na urdhëroj për diçka që na ka ndaluar hadith tjetër. Thotë agjëroni kur ta agjërojnë njerëzit ose agjërimi ju është ditën kur ta agjërojnë dhe çeli ju është ditën kur ta çelin. Ky është një hadith që pa më jashtë duhet si i përgjithshëm, por ai në vërtetë nuk është shumë i përgjithshëm. Por ai ka disa kushte që ndodhen në hadithe të tjera. Mund thotë dikush, po mirë, pse se ka përmendur këto kushte këtu këtë hadith profeti sallallahu alajhi wasallam? Themi që profeti sallallahu alajhi wasallam ka përmendur shumë raste të tjera, ka përmendur një hadith, edhe kushtet e këtij hadithi ndodhen në hadithe të tjera. Edhe feja është diçka që plotson njëra tjetrën. Nuk mund ta marrim argumente fetare të përplasim njëra tjetrën vëllezër. Shikoj rastin për shkak që profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë kush thot la ilaha illallah në xhenet. Kush thot la ilaha illallah hyn në xhenet. A mund themi që vetëm po tha me gojë robi la ilaha illallah në xhenet, apo ka nevojë të plotësoj disa kushte? Ose ka thënë që fjala la ilaha illallah është çelësi i xhenetit. A ka mundësi që të themi që po the la ilaha illallah me gojë mos as mos u fal, as mos agjëro, as mos shkon haxh, as mos jep zakat, as mos urdhëro të mirë, as mos dalë nga të qiell, as mos e lë alkoolin, as mos largon moraliteti, as mos e lë mish në derrit. S'ka problem. E rëndësishme të thosh me gojë la ilaha illallah hyn në xhenet. Kështu? Mund të ekzistojë kjo gjë? S'ka mundësi. Nuk ekziston kjo gjë në fe. Atëherë kuptimi ku është? Atëherë themi profeti sallallahu alajhi wasallam këtë kushte që ka përmendur kushtet e kësaj fjale ka përmendur në hadithe të tjera. Prandaj ne marrim fen gjithë së bashku dhe piqemi të zgjedhim, ka thënë kështu, i bashkojmë të gjitha edhe do shikojmë që ato përputhen me njëra tjetrën në formë të plotë. Sikurse edhe fjala la ilaha illallah ka disa kushte dhe ky hadith ka disa kushte. Ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam agjëroni me njerëzit kur ta agjërojnë dhe çelin kur ta çelin. Domethënë kur ata hecin me të vërtetën, jo kur ata e fuzin kot. A nëse njerëzit gabojnë pa dashje, nuk ka problem, hec me ta. Agjëroni kur ta agjërojnë, çelin kur ta çelin. Mbase disa njerëz nuk e pan hënën. Kishte re, ti tek pull e pe hënën. Nuk ta marr përballë njerëzit fjalën. Hecën me shumicën sepse nuk u pa hëna, ama ata hecin me hënë, nuk hecin me llogaritje. Atëherë ti ec me shumicën, çele me shumicën. Ky është kuptimi i hadithit. Kuptimi i hadithit është kur njerëzit hecin me shikimin e hënës, edhe nëse gabojnë në shikimin e hënës, ti hec me ta dhe mos i tek pull. Ndërsa profeti sallallahu alajhi wasallam nuk na ka urdhëruar këtë hadith që ne të hesim me llogaritje ose mbas aty që hesim me llogaritje, ku ai na i ka ndaluar llogaritjen në një hadith tjetër. Edhe shembulli i tyre personave të cilët kuptojnë për këtë hadithit,
që ne na pas ka urdhëruar profeti sallallahu alajhi wasallam që ne të hesim me llogaritë, ndërkohë që ne ka ndaluar llogaritjet në hadithe të tjera, është njësoj si shembulli një personi i cili vjen të thotë ty. Dhe ma kam përdor këtë lloj argumenti mua. Ka njerëz ma kanë thënë këtë gjë me vërtet. Ka një person ka thënë, a na ka urdhëruar ne Allahu Kur'an të bindemi prindërve? Dhe ti thu po. E po të thotë mua babai më ka urdhëruar që mos falem fare. Kupton? Edhe unë atë për të bindur prindërve, unë s'po falem fare. Kështu domethënë i përplasin argumentet fetare të njerëz. Edhe kështu është subhanallahu çuditshme është. Ta marrësh hadithin e profetit që thotë agjoni kur ta gjën, çeni kur ta çelin, edhe me anë të këtij hadithi hedhësh poshtë hadithin tjetër që profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë mos hesni me llogaritje. Këtë profeti sallallahu alajhi wasallam ndalon momentin me llogaritje, këta thonë jo, po na ka thënë esni me trumën. Domethënë sikur dukur Allah thotë hidhni poshtë atë që kam thënë unë. Kështu i bie. Kjo është vallahi shumë kuptimi i gabuar i fesë. Një shembull tjetër. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka dërguar disa sahabe në një ekspedit. Dhe u ka vendosur një të parë atyre. Që ky është domethënë jo përdorimi i gabuar i argumenteve vëllezër. U ka vendosur një të parë. Dhe i urdhëroi atë njerëzit që t'i bindën të parit. I urdhëroi njerëzit të bindën të parit, dakor? Ata njerëzit tu ndodhin përpara dy urdhrave. Urdhri për të bindur të parit dhe urdhri të përgjithshëm për të bindur dërguarit Allahut në atë që ka urdhëruar Allahu dhe dërguari i tij, apo jo? Përpara dy urdhrave. Tash vjen momenti që bien kundër këto dy urdhë përplasen. Si? Mërzitet ky i parë i tyre, nxefet për disa prej tyre dhe thotë mblidhni dru zjarri. Mbledhin dru dhe ndezin zjarr të madh. Hadithi është e Buhariu. Mbas e ndezin zjarrin, u thot tashi a ju ka urdhëruar juve dërguar Allahu të mbindeni mua? I thonë ata po, atë hidhuni në zjarr thot. Hidhuni në zjarr. Dhe ran kontradiktë ato, bile disa prej tyre duhen të hidhesh me vërtet. Subhanallahu. Kurse disa tjerë thonë jo, ne prej këtij zjarri duam të shpëtojmë. Ti na thon hidhuni në zjarr? Atëherë shkuan te profeti sallallahu alajhi wasallam edhe ja treguan çështën. Tha dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam, sikur të hynin të nuk do dilni më prej tij. Sikur të hynin të zjarr nuk do dilni më prej tij, sepse bindja është vetëm gjëra të mira. Bindja vëllezër ndaj krijesave është vetëm gjëra të mira. Nuk ka mundësi që dërguari Allahu na thotë na agjoni kur ta gjojnë njerëzit, edhe po qesa ata kundërshtojnë urdhën tim. Kjo s'lejon fen islame, subhanallahu. Si ka mundësi që dërguari Allahu na urdhëroj për atë që ka ndaluar në hadithe të tjera? S'mund të ekzistojë kjo vëllezër. Nuk mund të lejuar kjo lloj gjëje, se kjo i bie që dërguari Allahu të hedhë poshtë hadithet e veta. Mi po kjo është logjika jon, ajo e cila i ngatron çështjet, nuk është hadithe profetike. Disa njerëz kanë përmendur si argument gjithashtu që profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë faluni mbas imamllarëve tuaj. Dhe nëse ata i qellojnë, ju keni sevap dhe ata kanë sevap, dhe nëse ata gabojnë, ju keni sevap dhe ata kanë përgjegjësi. Ne kam thënë ky është argument gjithashtu që ne duhet të hesim me ta dhe po gabuan. I themi ky nuk është argument. Ktu profeti sallallahu alajhi wasallam flet për disa lloj gabimesh të cilat nuk ta prishin namazin. Edhe argument për të që po them që kjo është kështu siç po them unë është sepse profeti sallallahu alajhi wasallam po ai vet i ka thënë Budherrit, si do të gjendë jote kur të vinë disa njerëz që e falin namazin jashtë kohe. I tha dërgoj Allah çfarë të bëj? Çfarë i tha profeti sallallahu alajhi wasallam? I tha falu mos tyre kur falin ata? Edhe po që jashtë kohë që s'u namazin fare? I tha jo. Falë namazin kohë, tha, pastaj falu me ta se për ty është nafile. Do të fal namazin vir, po dosh e falu mos e fal, tha. Por falun kohë. Domethënë e urdhëroi që të falen kohë, nuk e lejoi domethënë që të falen me ta sepse e mbajnë gabimin ata përsipër. S'ka, çdo kush do mbaj gabimin e vet vëllezër. Edhe këtu, nuk ka që ti domethënë të hesësh mos Paris dhe paria pastaj më përgjithësinë. Jo, ti je njeri, ka dhënë Zoti logjik. Argumentet fetare profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar për të gjithë, si ka treguar vetëm për dietarët. Mjaft që ti të dëgjosh, edhe ato kuptohen. Atë shembuj domethënë janë të shumë vëllezër. Edhe për këtyre shembull është hadithi që profeti sallallahu alajhi wasallam thotë që e përmendin disa njerëz argumentojnë që faluni mbas imamllarëve tuaj. Edhe ne u themi gjithashtu për ta hedhur poshtë atë mendim gabuar, u themi, nëse imami falet pa abdes, a lejohet falësh mbas tij? Normalisht s'lejohet. Atë profeti sallallahu alajhi wasallam kur ka thënë që falni mbas imamllarëve tuaj dhe po gabuan ata më përgjithësi jo juve, nuk është qëllimi këtu për gabime të cilat e prishin namazin, por qëllimi është për gabime të cilat vijnë në një lloj neglizhence, por që nuk e prishin namazin njeriu. Edhe ne kështu themi, për çështën e agjërimit, nëse njerëzit ose paria jon del dhe shikon hënën, dhe gabimisht
në shikimin e hënës e ngatron. Në vend thot agjërim, thot nuk është agjërim. Ose në vend që thotë është çelje, nuk është çelje. S'ka problem, ne ndjekim nga mbrapa, ky është gabim i falur. Ky lloj gabim mund ndodhi gjithmonë në umet. Çdo kush prej nesh mund gabojë shikimin e hënës. Dhe Allah subhanahu wa taala ka premtuar në Kur'an që do I fali gabimin që bëhet pa dashje umetit. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Thot Allah në fund surës Bekara, thot o Allah na fal nëse ne harrojmë ose gabojmë. Dhe ka treguar Imam Muslimi që Allah I madhur ka thënë mbasi ka treguar këtë lutje që ka mësuar besimtarëve, ka thënë e kam bërë, domethënë e kam pranuar këtë lutje besimtarëve. Që nëse ata gabojnë pa dashje, Allahu u fal. Por çfarë bën? Ata në parim ndoqën sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam shikun hënën. Edhe po gabuan, ata janë në rregull. Kurse ai person I cili ecë me llogaritjet astronomike në shikimin e hënës, edhe sikur ta qellojnë shenjë, ai është gjynafqar për atë që ka bërë. Sepse ka kundërshtuar sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj o vëllezër, nuk na lejohet në fe që ne të marrim argumente fetare të përplasim ato me njëra tjetrën. E themi përdesa ka thënë Profeti sallallahu alajhi wasallam, agjëroni kur ta gjërojnë, çeni kur ta çelin, unë po ecim me turm, bën çfarë duan ata, marrin ta përgjegjësi, nuk ka. S'ka në fe diçka të tillë. Ti je I përgjeshëm, mban përgjegjësi për veprimet që bën. Edhe për shkurtimisht që to përmbledh, hadithi që ka thënë Profeti sallallahu alajhi wasallam, agjëroni kur ta gjërojnë, çeni kur ta çelin, ka disa kushte, sikurse fjala la ilaha illallah ka disa kushte, një përmend hadithe të tjera. E dyta, Profeti sallallahu alajhi wasallam nuk ka mundësi që na thotë ne diçka ta hedhi poshtë atë, ta hedhi poshtë hadithin tjetër. E treta, kjo çështje që agjëron kur ta gjën, çelin kur ta çelin, kjo ka të bëjë me një çështje më të përgjithshme se kjo që është. A e kemi për detyrën të bindemi njerëzve kur ata, domethënë na nxisin për të bërë gjunafe, ose kur ata vetëm gjunafe, e kemi për detyrë të ecim as tyre ne? Absolutisht. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, bindja është në çështje të mira dhe jo në gjunafe. Domethënë bindja është ty kur të urdhon dikush, qoftë ai prindi jot. Të urdhon thotë bëj këtë, po qëse është halal bindju. Po qëse gabimisht të urdhë për diçka, po ajo në të vërtetë domethënë nuk është për harmeve të qarta, nuk është për harmeve të qarta, po them. S'ka problem. E dinte prindi që kjo është rruthull, edhe ti e morë ta pish. Kupton? Kur doli verë, leje direkt. Largo pse, thoj babush kjo është verë. Po thotë pastaj është pi verë, I them jo këtu s'lejo, këtu nuk bindem. Këtu nuk të bindem. Domethënë Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë bindja është një gjë e mirë. Edhe këtu kur thotë Profeti sallallahu alajhi wasallam agjërin kur ta gjërin njerëz, çelin kur ta çelin, nuk është qëllimi këtu. Që nëse ata agjërin Ramazan 28 ditë, edhe ne agjërim 28 ditë. Ose nëse ata kanë qejf ta bëjnë agjërimin dimër e ta bëjmë dimër. Gjën tash tu tregoj dy histori. Historia e parë, do më bën Allah zgjat aca. Historia e parë është historia e myftiut të Tunizis. Allahu mëshirov dhe pranov se ka qenë si dëshmor. Ka qenë njëri I veçantë dhe këtë ka treguar historia. I vajti presidenti I Tunizis dhe I tha myftiut, duam të bëjmë Ramazanin dimër. Ta bëjmë Ramazan vetëm dimër. I bo ky subhanallahu ishte një I zgjuar, Allahu ja shpëlem me xhenet, nuk I tha jo kjo s'lejohet. E tha po dua, e tha I myfti që duhet që dalësh ti të më vërtetosh fjalën time. Kur flas para njerëzve, dil ti fol para njerëzve, I thotë po kjo është e vërtetë që thot presidenti, kështu do bëjmë Ramazanin dimër. E ky tha po mirë, tha dakor tha. Edhe doli ai presidenti dhe tha, shikoni tash njerëz me radhë do ta bëjmë Ramazanin dimër se kjo është për ta lehtësuar sepse është vështirësi me radhë. Thonë ja do dalë dhe myftiu të flasë tash, kupton? Do të tregoj. Edhe myftiu lexoi jetën që u lexon në namaz akşamit, që ka thënë Allahu i madhuar, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Muaji Ramazan në cilin zbritur Kur'ani. Pastaj thotë Allahu fa men shahida minkum ash-shahra falyasum. Kush për ju është prezant, më nuk është udhëtar në vendin e tij. Në këtë muaj ta agjëroj atë. Urdhër për Allahut. Pastaj mbasi mbrojnë jetën koranore që në cilën Allahu urdhëron besimtarët ta agjërojnë muajin e Ramazanit, tha myftiu. Tha të vërtetën Allahu dhe gënjeu ky. U tha njerëzit, tha të vërtetën Allahu dhe gënjeu ky. Domethënë ka për aty njerëz vëllezër të cilët duan të nxjerrin njerëzve të vërteta. Atëherë ne po të ecim këtë hadith. Atëherë ne po të ecim me këtë lloj hadithi. Agjërojnë kur ta gjën, çelin kur ta çelin, nëse presidenti I Tunizis do ta bënte agjërimin vetëm dimër, ne atëherë themi na ka urdhëruar Profeti sallallahu alajhi wasallam. Nuk kemi çfarë të bëjmë. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka urdhëruar ta agjërojmë me njerëz, që ne do ta agjërojmë Ramazan vetëm dimër. Domethënë muaj tjetër përveç muajit Ramazanit. Dhe kjo domethënë normalisht ky është gabimi I qartë që nuk pranohet. Nuk ka mundësi që dërguar Allahu na urdhëroj për diçka që bën kundërshtim, përplaset me argumente të tjera.
E fela yatadabbaruna al-Quran, a nuk e meditojnë ata Kur'anin, walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sikur tishte prej dikujt tjetër përveç Allahut do gjeni në të shumë kontradikta. Domethënë, në argumentet fetare nuk ka kontradiktë vëllezër, kontradiktë ekzistojnë në kokën tonë. Nuk kanë argumente fetare, nuk mund të përplaset e vërteta me njëra tjetrën, absolutisht. Dhe ja ku është kur Sqarimi. Dhe historia e dytë, kjo histori ka ndodhur në kohë të hershme, përpara rreth 800 vjetësh, në kohën kur halifeti ishte i përqendruar në Egjipt. Edhe kishin dorë shiat. Dhe ju dini se janë shiat, janë sekt. Mirë po, në bota islame normalisht nuk ishin shia. Edhe pse të parët aty ishin shia, e kishin marrë me forcë. Edhe i jep urdhër halifja, që i thoshin edhe halife, që ishte halife hiç, prisi, i jep urdhër, çon urdhër në Bagdad, filan ditë do bëhet baram me llogaritet astronomike. Shkon te gjykatësi, i jep urdhër që nesër do bësh baram, do i falësh baramin njerëzve. Domethënë i jep urdhër me anë të prisit të Bagdadit. Atëherë shkon prisi i Bagdadit dhe i thot gjykatësit të vendit Bagdadit, shkon nesër fal baramin. Thotë nuk fal baram nesër. Nëse ke paha nuk falin baram nesër. I thotë ka urdhëruar halifja, i thotë të urdhëruar halifja, thotë Allahu na ka ndaluar këtë gjë, kështu s'mund të ecim me këtë gjë. Atëherë thotë s'do, po do t'i them halifes thuaj, thotë. Edhe atëherë çon një person tjetër ky prisi i vend i Bagdadit për të fal baram me njerëzit, ndërsa ky s'del, sepse ky thotë s'kam si të mashtrojnë njerëzit, do të njerëzit nesër baram kur nesër s'është baram. Atëherë mbasi morëm baramin me radh, pas disa ditësh e thret halifja këtë në Egjipt. Dhe i thotë pendo për të që ke bërë. I thotë nuk kam bërë asgjë të keq, kam bërë vetëm sa të gjë është më e mirë, që na ka urdhëruar Allahu dhe dërguari i tij sallallahu alajhi wasallam. Edhe atë ky kryqëzon. E kryqëzon gjallë, edhe e lejë në kryq, domethënë derisa vdes në gjendje. O vëllezër, domethënë një çështje të tillë, të cilën dietarët kanë sakrifikuar jetën e tyre, si mundet që ne ta sakrifikojmë të për gjëra dhe më të vogla ose për gjëra pa vlerë. Mundet disa të thonë për shkak që ne jemi të detyruar. Valla, nuk jemi të detyruar, valla. Nuk kemi komunizëm tash që na detyron njëri që ne ta çelim tenat, ta çelim premten. Nuk na detyron njëri, nuk është e saktë këtë gjë. Imponimi në fe ka 4 kushte. Kush i plotson këto kushte quhet imponuar, kush nuk i plotson këto kushte nuk quhet imponuar. Nëse ti si drejtues feje je imponuar, atë le ka rregull ta marrin tjerët, të cilët nuk janë të imponuar. Përse duhet që detyrohet xhamati gjithë të çeli Ramazanin sepse ti je imponuar? Kjo është problemi jonë, nuk është problemi i xhamatit. Xhamati nuk është imponuar. Xhamati mund të çeli atë gjë kush dojë dhe s'ka drejtë një të ndaloj fare. Kjo nuk është e çuditshme, domethënë që të bëhet ky si argument fetar në këtë formë, në kohë që gjithë argumentet fetare janë kundër kësaj. Domethënë këto ishin dy histori dhe për sa i përket Muftiut harrova të them diçka, mbasi e tha këtë gjë Muftiu që i tha vërtetën Allahu, i cili ka thënë që Ramazani muaji i agjërimit është Ramazani. Edhe gënjeu ky, atëherë domethënë presidenti i Tunizit vrau. Çfarë bëri? Vrau. O vëllezër, nuk ka për të hapur vërteta vetëm se duke e treguar të qartë. Nëse ne do ta fshejmë atë për hir të asaj dëmë dobiz, e më radh duke thënë që apo nuk kemi çfarë të bëjmë, jemi të imponuar më radh, nuk hapet të vërtetën në këtë formë. Ju dem sot që e morët vesh këtë të vërtetë që ka ardhur juve sot në gjithë Afganistan me çka ka bërë ndosaj. A e keni përfituar ndonjëherë që kjo vërtet ju ka ardhur juve sepse muslimanët diku kanë sakrifikuar për çdo njëri për këto të vërtetë, për këtyre çështjeve që janë të vërteta në fe? Po qëse nuk e mendoni të gjë, lexoni historinë dhe ta shikoni se sa kanë sakrifikuar dietarët. Shumë prej tyre janë vrarë, shumë prej tyre janë burgosur, janë torturuar për hir të vërtetë. Sepse nuk mbrin ajo vetëm se në këtë formë, ndërsa ne ta sakrifikojmë ato për pak gjë. Po kjo nuk lejohet në fe, vëllezër. Po kjo nuk lejohet në fe. Desha të sqaroj dy çështje tjera më bën halal si mos zgjatem shumë. Çështja e parë, çështja e kontradiktës, që domthonë çështja e kontradiktave. Për sa i përket kontradiktave vëllezër, kontradiktat në fe janë dy lloje. E para janë kontradiktat e këqija, e dyta është kontradiktat e mira. Dhe kufiri ndarës në kontradiktat të këqija dhe kontradiktat të mira është argumenti dhe ekzistenca e tyre në kohën e brezëve të mirë. Kam për qëllim argumentin që nëse në një çështje fetare ka argumente të qarta fetare,
atëherë çdo kush i kundërshton argumentet e qarta, ai ka kundërshtuar të vërtetën dhe kundërshtimi i tij është i keq. Konsiderohet i keq. Edhe për këtë arsye ka pyetur një nxënës, Imam Shafiun, dhe i ka thënë: "O Imam, kush është dallimi ndërmjet kontradiktive të mira dhe kontradiktive të këqija?" Ka thënë: "Kontradiktet e këqija janë ato të cilat bien në kundërshtim me argumentet e qarta fetare, siç ka thënë Allahu i Madhëruar në Kur'an: "Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, ulaika lahum 'adhabun 'adhim." Thot mos jini si ata të cilët u përçan dhe janë në kontradikt mbasi u erdhën atyre argumentet e qarta dhe për këtë ka dënim të madh, thot Allahu. Ka dënim të madh për ata të cilët janë në kontradikt kur u erdhën argumentet e qarta. Kjo tregon që nëse vjen argumenti i qartë në fe, nuk lejohet këtë kontradikt në fe. Nuk lejohet këtë kontradikt, nuk pranohet këtë kontradikt. Edhe e dyta është kur një çështje fetare nuk ka argumente fetare ose nuk ka argumente të qarta, atëherë ky është kontradikta e cila domosdoshmë quhet domosdoshmë e pranueshme në fe edhe e lejueshme. Dhe ajo që e sqaron më shumë të gjë është, dhe kjo është pika e dytë që të çështës e kontradiktës. Ajo kontradikt që ka ekzistuar ndërmjet sahabëve edhe tre brezëve të mirë, ajo është e pranueshme edhe sot. Ndërsa ajo kontradikt që nuk ka ekzistuar në tre brezët e mirë, ajo sot nuk është e pranueshme. Përderisa ajo si çështje ka ekzistuar që në kohën e sahabëve, kohën e tabiinëve me radhë, ka ekzistuar si çështje. Edhe vetë sahabët nuk kanë pas kontradikt në të. E të vinë sot njerëz bin kontradikt në të, atë kjo kontradikt nuk pranohet tek ata. Për këtë arsye vëllezër themi që përdorimi i llogaritjeve për gjetjen e muajit Ramazan nuk lejohet, sepse tre brezat mirë se kanë përdorur. Profeti sallallahu alajhi wasallam e ka ndaluar, kështu që ajo është haram dhe është bidat. Domthon ka dy gjykime shumë të rënda në fe. Si e tillë, përdesa është kaq i qartë, atë nuk lejohet ndiqet diçka e tillë dhe as të hecen me ata që ndjekin këtë lloj gjëje. Sepse kjo në të vërtetë do të thotë varrosje e të vërtetë dhe sunetit të Profetit sallallahu alajhi wasallam. Edhe unë i kam thënë dikujt kur po diskutojmë për këtë çështje. Dakor, ju i hesni me kalendarin që është ndërtuar në llogaritë astronomike, duke thënë ka thënë Profeti sallallahu alajhi wasallam, a gjoni kur ta gjoni çelin kur ta çelin. Po mirë, sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam kur të asgjoni njerëzve ju. Ju çdo vit do hesni me kalendarin. Atë suneti për shemb do vdesi, s'ka për të marrë vesh kurrë, sepse kalendari nuk la le. Sigur vetëm kjo të merresh si argument do mjaftonte që njëu ta kuptonte që kjo është gabim. Sepse nuk ka mundësi që dërguar Allah na urdhëroi për diçka e cila çon në vdekjen e sunetit të tij. Na urdhon që hesëm me njerëz edhe po çoj kjo në varrosin e sunetit tim. Nuk ka shans, nuk ekziston kjo gjë në fen islam, o vëllezër. Kjo është kontradikt. Për së cilës është i pastër Kur'ani dhe suneti i tij i Profetit sallallahu alajhi wasallam, sepse ai, siç ka thënë Allahu i Madhëruar, la yantiqu anil hawa, nuk flet nga dëshira e tij, in huwa illa wahyu yuha. Ai thot vetëm atë që i shpallët për Allahu subhanahu wa taala, dhe fjalët e tij nuk janë kontradiktore fare. Atëherë, me kaq besoj se kjo çështje është e qartë dhe ka ngelur vetëm çështja e fundit për të sqaruar, çështja e fitnes. Shumë njerëz e përdorin këtë gjë, kanë zgjatur gjuhën fitne. Thuash vallë se këta janë njerëz më të kujdesshëm për të ruajtur nga fitneja. Atë u themi ç'është fitne? Se çdo kush e përdor atë si pëlqen atij. Atë po shikosh fitne që ka përmendur Allahu në Kur'an, dy gjëra kryesore që për me cilën përdor fjalën fitne është shirku 1 edhe kundërshtimi i urdhave të Profetit sallallahu alajhi wasallam 2. Ka thënë Allahu në Kur'an: "Wal fitnatu ashaddu min al-qatl." Thot fitnia është më e rëndë se sa vrasja. Në jetën thotë ul fitnatu akbaru min al-qatl. Dhe po ta shikosh kontekstin e ajeteve, flitet për mushrikët, të cilët kundërshtojnë të vërtetën, dhe thotë Allahu i Madhëruar, luftojini sepse shirku i cilët ta bëjnë është më i rëndë sa vrasja. Gjithashtu tregon ai tjetër që ata ju nxorën juve. Ju nxorën ju nga qabja, bën kufër, mohuan Allahun, thotë pastaj që kufri i tyre është më i rëndë sa vrasja. Domethënë që fitnë këto ajete siç kanë treguar dietarët e tafsirit flitet për kë? Për çfarë flitet? Për shirkun dhe për kufrin. Kurse kuptimi i dytë i fitnes është kundërshtimi i urdhit të Profetit sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu i Madhëruar: "Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Të ruhen ata të cilët e kundërshtojnë urdhin e Profetit sallallahu alaihi wasallam se mos u bjerë aty ndonjë fitne. Të ruan ata që kundërshtojnë urdhën e Profetit sallallahu alajhi wasallam se mos u bjerë ndonjë fitnë ose ndonjë dënim i dhëmshëm. Kështu kush është fitna vëllezër?
Fitnja është kundërshtimi i urdhrit profetit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, kur dikush pyetet edhe thot për këtë çështje, u bë fitnë, i themi po fitnë, është vërtet që është fitnë, dhe fitnëxhiu është ai person i cili është larguar nga suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam. Ky është fitnëxhiu, argumenti është fjalë e Allahut, që thotë letëruan ata të cilët që përmendëm sipër, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnah. Të ruajnë ata të cilët largohen nga urdhri i tij, i profetit sallallahu alaihi wasallam, se mos u bie aty ndonjë fitnë. Kjo është fitnë e vëllezër, largohesh nga urdhri i profetit sallallahu alaihi wasallam. Nuk është fitnë ajo që përfitojnë njerëzit me kokat e tyre. Sa herë që dikush do tregon atyre një të vërtetë, mbas ata mund të kenë qenë në gabim ose në të kotë, edhe kur shpëtojnë disa njerëz për të vërtetë, thonë na përçave, na futen fitnë. Jo, s'është e vërtetë. Në të vërtetë, ai u nxorri prej fitnë, nuk u futin fitnë. Ju ishit në fitnë se kuptoni se duke ishit larguar nga suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam. Ishit në humbje, ose në humbje ose në gabim, sipas gradës të gabimit që ka qenë. Edhe dikush u erdhi dhe u tregoi të vërtetën, domethënë u nxorri prej këtij gabimi. Atë ku është fitnia? Fitnia në të vërtetë vëllezër është që largohet njeriu nga e vërteta. Kjo është çështja e fitnes. Edhe me kaq domethënë mbyll atë bisedën. Allahu shpëlojë të gjithë dhe na bëni Allah për zgjatin.